Fjalët e jetës që ndriçojnë zemrat, që gëzojnë dhe shqipen në udhë të mbarë, për fat të keq, kanë qenë fshehur nga sytë tanë, dhe sot e kësaj dite. Të paktë janë ata që kuptojnë ëmbëlsinë dhe fuqinë e fjalëve të Ungjillit. Po ndëqofshin mësimet e Ungjillit kaq të vyera, pse të mos këndojnë shqip në të kishat dhe Shqipëri, që t'i marrin që të gjithë. Marr guximin të shkruaj disa reshta, sepse e di që jeni shqiptar. Dhe si i tillë dëshironi që Ungjilli i hirit të Perëndis të futet tek bashkombësit tuaj. Nëse faktet e mia shkaktojnë dhimbje, nuk është faji im. Është faji atyre që i bën të këqijat dhe të i shpuan zemrat e të pafajshmëve. Kam gjetur njeriun i cili shpresoi, është paracaktuar të dhuroj bekimin e madh vëllezërve të vet, duke u dhënë dhjatën e re në gjuhën e tyre. Emri i tij është Vangel Nex. Që kur ka marrë vesh për lajmeve për shoqërinë biblike, më lini dëshira që me ndihmën e saj të bëhej përkthimi i Biblës në disa gjuhë të jugut të Austrisë, si për shembull serbisht, vllahisht, bullgarisht, shqip. Me përjashtim të gjuhës vllahe, e cila tashmë e ka një përkthim, por të dobët, 3 gjuhët e tjera janë të paprekura, kurse gjuha shqipe është ende pothuaj e panjohur. Kopitari, në mënyrë mjaft të drejtë për epokën e vet, e kuptoi që këtyre popujve nuk mund t'i jepte një literaturë, të cilën ne sot e konsiderojmë shumë të rëndësishme, por sigurisht nuk mund të lexonin këta popull për shembull Virgjilin ose Thomas Morin ose të tjerë. Dhe atëherë mendoi që duke lexuar në gazetë për shoqërinë biblike, që rruga më e drejtë është ta fillojmë me literaturën fetare, e cila është shumë më e kapshme dhe e nevojshme. Kjo letër e shkruar nga gjuhëtari i famshëm sloven, Jerne Kopitari, drejtuar baronit Desasi, shënon fillimin e aventurës së gjatë të përkthimit në gjuhën shqipe të Biblës. Libri që u kishte munguar shqiptarëve dhe shumë popujve të tjerë në botë. Në fakt, përkthimi i Biblës në gjermanisht nga Luteri ndikoi jashtëzakonisht në zhvillimin e letërsisë gjermane dhe po kështu në çdo vend ku pati përkthim të Biblës, sidomos në popujt që nuk e kishin zhvilluar gjuhën e shkruar, ndikoi në mënyrë direkte në lindjen dhe zhvillimin e shkrimit në këto gjuhë. Pikrisht, këtë barë të vështirë në përkthimin e Biblës kishte marrë përsipër shoqëria biblike britanike dhe për vendet e huaja, e cila në vazhdën e misioneve ishte krijuar në vitin 1804. Me të marrë këtë informacion mjaft të rëndësishëm, shoqëria biblike dërgon përfaqësuesin e saj në Peterburg, Dr. Robert Pinkerton, për në Vjenë. Sipas udhërrëfimit të Providencës hyjnore, bërrita shëndoshje mirë në këtë qytet me datën 12 të këtij.
Pasi e peshova punën nga gjitha anët në mendjen time dhe duke u lutur me zell për drejtim nga lart, vërrita në vendimin që të kërkoja një dëgjes me kryeministrin, princin, për thjeshtësinë e mirëfillt. Hartova një përkujtesë duke bashkangjitur një plan për një shoqëri biblike kombëtare austriake. Këtë Zoti Kopitari pati mirësinë ta përkthente në gjermanisht dhe pas dite shpresoj se do e gjej miratimin e kryeministrit. Dhe nga të dhënat e dokumenteve që kanë ardhur nga dora e Robert Pinkertonit, është fare e qartë që ai u interesua për shqiptarët, për origjinën e tyre ilire dhe më vonë mund ta them do pa të pruaj që ai u dashurua pas shqiptarëve. Dhe për këtë arsye ai erdhi në Vjenë për të themeluar një degë të shoqërisë biblike atje dhe u takua me Kopitarin, e diskutuan gjërësisht dhe kur erdhi puna për gjuhën shqipe, ishin të mendimit që kjo është një gjuhë interesante, një gjuhë e rrallë por pak e njohur. Duke themeluar shoqëri biblike në vendet si Vjenë, si Shqipëri, atëherë mund të përhapej fjala e Zotit. Robert Pinkertoni kishte një pasion që njerëzit të lexonin fjalën e Zotit. Dhe ai udhëtonte shpesh, u lodh shumë në mënyrë që të krijonte një rrjet kontaktesh. Kishte dëshirë për t'i bashkuar njerëz në mënyrë që të kemi një grup pavarësisht nga dallimet fetare që kanë një qëllim të përbashkët, pra të lexohet fjala e Zotit dhe të predikohet Ungjilli. Dhjatës së re shqiptarëve në gjuhën amtare me siguri do të përbënte një objekt që do t'u avlente përpjekjeve më të para e më të zellshme të saj. Është e vërtetë se krahasimisht shumë pak prej këtyre njerëzve mund të lexojnë, por edhe po të mos përmendim se kështu ata do të nxiteshin për të mësuar çfarë thesari i paçmuar do të ishte një dhjatë në shqip, qoftë vetëm për priftërinë e tyre të shumt, pjesa më e madhe e cilëve janë dënuar të shërbejnë në kishat e tyre gjatë gjithë jetës në një gjuhë të cilën ata nuk e kuptojnë. Pinkertoni, një njeri me një aftësi të jashtëzakonshme, u interesua edhe për gjuhën shqipe dhe unë jam i bindur 100% që ai ka lexuar librin e William Martin Lickut, në të cilin shkruhet si titull Kërkime në Greqi, por ky ishte një kapitull shumë të rëndësishëm për Shqipërinë, për shqiptarë dhe për gjuhën shqipe. Më 24 gusht 1816, Pinkertoni ja dorëzoi kancelarit planin e tij. Meterniku e miratoi planin dhe premtoi mbështetjen e tij të plotë për të bërë gjithçka që të mundte për ta kaluar propozimin në qeveri me gjithë pengesat e kishës katolike. Të këtilla janë tiparet e përgjithshme të sferës së gjerë të dobisë, që i paraqiten shoqërisë biblike joniane. Mënyra me cilën u formua ky institucion dhe karakteret e fortë respektuara të grekëve si klerik, ashtu edhe laik, të cilët janë nën kryetar e drejtor të shoqërisë, me baronin Theotoki në krye të tyre, do të bëjnë një përshtypje të gjerë e të fuqishme në çdo pjesë të Greqisë. Pastaj më vonë, më 1818, filluan përgatitjet në Korfuz për të themeluar një shoqëri biblike joniane, sepse kishin ikur francezët dhe Korfuzin e kishin pushtuar anglezët. Atje vajti Robert Pinkertoni. Në Korfuz, ai e përmendi për shoqërinë biblike joniane si një detyrë të rëndësishme që të ndërmerrnin punën për të bërë një përkthim në gjuhën shqipe. Përkthimi i dhjatës së re në shqip është një pikë në të cilën duhet drejtuar menjëherë vëmendja e komitetit. Të gjithë e pranojnë nevojën e madhe që ndihet për ta ndërmarrë këtë version, për fiset e shumta në numër të shqiptarëve. Pjesa më e madhe e cilëve i përkasin kishës ortodokse, por nuk ka asnjë pjesë të shkrimeve në një gjuhë të cilën ata e kuptojnë. Pas krijimit të shoqërisë biblike joniane në korrik të vitit 1819, Pinkertoni vazhdoi udhëtimin e tij në disa vende të Greqisë. Nga Athina ne u drejtuam për në brigjet e Mores dhe, pasi qëndruam 2 ditë në karantinë, zbritëm në ishullin e vogël të Parosit. Erërat e kundërta që frynin na detyruan të qëndronim 2 ditë më tepër në atë vend. Këtë kohën e shfrytëzova për të mbledhur informacionin lidhur me 3 ishujt: Paros, Hidra dhe Specia. Të gjithë i përkasin kishës ortodokse dhe janë në po atë gjendje të mjerueshme të paditurisë për fen, ashtu si edhe vëllezërit e tyre në malet e Epirit. Ndërsa po të merret parasysh, përveç kësaj, se jo thjesht banorët e Ilirisë së Lashtë dhe të Epirit flasin shqip, por edhe 1/3 e banorëve të Athinës, një pjesë e madhe e popullsisë Atikës dhe të Mores, janë gjithashtu shqiptarë që flasin të njëjtën gjuhë, pak a shumë të prishur. Detyrimisht del në parë rëndësia e gjerë e një versioni të shkrimeve të shenjta në dialektin që kuptohet më përgjithsisht në atë gjuhë. Pariotët mu duken rraca e njerëzve më të paditur, të ashpër dhe barbar.
mes cilëve kisha rastisur ndonjëherë. Sa shumë ka nevojë ata për parimet humanizuese të Ungjillit, mendova. Në ndalesën e tij në ishullin e Paros, ai u keq trajtua nga shqiptarët e megjithatë, Pinkertoni e vazhdoi qëllimin e tij. Një përkthim i dhjatës së re në gjuhën shqipe më është lidhur në zemër këto vite aq fort, sa me të vërtet nuk mund shpëtoja prej tij. U desh në fillim të vizitoja Athinën, të njihesha me shtrirjen e madhe të popullsisë shqiptare, të vuaja prej trajtimit shumë të keq, madje të egër nga shqiptarët e Parosit, që të kuptoja thellë rëndësinë e kësaj pune dhe nevojën e madhe që është për të mos humbur kohë në fillimin e saj. Gjatë udhëtimit të tij për në Stamboll, Pinkertoni kërkoi të gjente përkthyesin për dhjatën e re shqip dhe në fund ai gjeti Vangjel Meksin, të cilin e takoi në Stamboll, një njeri me përvoja të larmishme. Atë më kanë rekomanduar fort disa prej krerëve më të lartë të bashkisë fetare greke këtu, si një njeri me cilësi të shquara për këtë punë. Ai tashmë ka shkruar një gramatik në gjuhën e vet, cilën ma tregoi. Atë e njeh mirë patriarku grek i Stambollit, i cili gjithashtu e ka miratuar fort këtë ndërmarrje dhe premtoi të gjente një ose dy ekleziast të ushtruar mirë në gjuhën shqipe, me qëllim që ta ndihmojnë doktor Meksikoin në përpjekjet e tij dhe të bëjnë versionin sa më të përkryer përpara se të shkojnë në shtyp. Vangjel Meksi kishte qenë mjek të Ali Pashte Pelena. Ali Pashte Pelena donte disa mjek personal. Dhe në fillim të shekullit të 19 e dërgoi Vangjel Meksin të studionte për mjeksi në Napoli. Vajti në Napoli, u kthye dhe ishte një nga mjekët e rëndësishëm në rrethin e Ali Pashte Pelenës. Por, siç janë çështjet njerëzore, kishte një mjek të rëndësishëm Vaja, që ishte vëllai i një thanazvajt, një generali shumë të rëndësishëm të Ali Pashte Peles, patën një rivalitet dhe sigurisht Ali Pasha mbajti krahun e njerëzve të tij më të afër dhe Vangjel Meksi ra në mërinë e Ali Pashës dhe iku. Ku do ikte? Shqiptarët që binin në mërinë e Ali Pashte Pelenës, për shembull sulotët e famshëm, iknin të gjithë në Korfuz. Menjëherë, pas nënshkrimit të kontratës me Vangjel Meksin, nisi puna për dhjatën e re shqip. Ne propozojmë të shtypim bashk me tekstin e përkthimit të Hilarionit në shtylla paralele. Kjo do ta bëjë në radh të parë më të dobishëm, sepse ka një numër shqiptarësh që e njohin, por jo mirë greqishtën e re, ashtu si edhe një numër grekësh që e kuptojnë, por jo mirë shqipen. Pinkertoni vazhdoi qëllimin e tij për të krijuar shoqëri biblike të tjera në vende të ndryshme të Europës. Si kriter për përkthimin e dhjatës së re shqip, shoqëria biblike ashtu si dhe në raste të tjera nuk mund ta botonte pa një redaktor. Vangjel Meksi e mbaroi përkthimin në një kohë rekord dhe pas kësaj Meksi u përfshi në revolucionin grek. Vangjel Meksi, kur e dorëzoi dorëshkrimin, disa fletë nuk i dorëzoi. Nuk dihet arsye pse, po Henry Livsi që i mori dorëzim thot nuk mi ka dorëzuar disa fletë. Dhe jemi në vitet e ngjarjeve shumë të suhishme të kryengritjes greke, vetë Vangjel Meksi bënte pjesë në atë shoqëri që si thua ishte baza e frymëzimit të kryengritjes greke që quhet shoqëria Filiqi Heteria, dhe ka marrë pjesë në këtë veprimtari dhe vajti në Pelopones. Në Pelopones tashmë e kemi të dëshmuar 100%, në gusht të vitit 1823 ai ka vdekur. Sapo Launsi, përfaqësuesi i shoqërisë biblike joniane, e mori përkthimin e Meksit në pranverën e vitit 1823, u takua me një peshkop ortodoks shqiptar, Grigor Gjirokastriti, i cili kishte qenë peshkop i Negropontes dhe kishte mbështetur Filiki Eteria, një shoqëri sekrete që synonte pavarësinë e Greqisë. Me fillimin e revolucionit grek, jeta e Gjirokastritit u vu në rrezik. Bashkëpunimi me Gjirokastritin, i cili redaktoi dhjatën e re në shqip dhe përktheu tekstin e humbur të Meksit, çoi në botimin e librit të Mateut, një provë se si do të pritej ky përkthim dhe nëse alfabeti do të funksiononte për lexuesit. Ky libër përbënte një arritje historike, ku u botua për herë të parë një libër i plot nga Bibla në gjuhën shqipe 17 shekuj pas mbërritjes së Krishtërimit dhe 4 shekuj pas shpikjes së shtypshkronjës në Europë. Në pranverë të vitit 1827, Gjirokastriti mbaroi redaktimin e dhjatës së re dhe u largua nga Korfuzi. Në gusht, dhjata e re u botua në 2 kolona paralele, në greqishtën e re dhe shqip me shkronja greke, me një tirazh prej 2000 kopjesh, duke sjellë gjuhën shqipe në një pikë të rrafshit botëror të letrës së shtypur. Ishte një fitim për gjuhën shqipe. Ishte një moment që tani gjuha shqipe nuk ishte më një gjuhë e folur që gjuhëtarët e botës nuk e dinin fare, nuk kuptonin fare, nuk mund të studionin absolutisht. Por tani ishte në një nivel botëror, në një nivel të shkruar. Tani mund të studiohej nga gjuhëtarët. Dhe ky hap e lartësoi kombin shqiptar
Dhe prej asaj kohe, muslimanët shqiptar nuk u njohen më vetëm si turq. Ortodoksët shqiptar nuk u njohen vetëm si grek, por filloi edhe në botë kuptimin e të huajve, ka një racë që ka një gjuhë të veçantë. Edhe ja është unik, është një gjuhë unike. Bibla ka luajtur një rol aq të rëndësishëm në këtë histori. Launsi e studioi ecurinë e librit dhe raportoi. Në datën 23 të muajit të kaluar më bëri vizitë një prift nga Suli, për të më lutur të jepja një kopje të Ungjillit shqip të Shën Mateut, dhe më tha se kishte marrë njoftim prej vendit të tij, sipas të cilave mjaft njerëz kishin dëshirë ta kishin këtë vepër, dhe se muslimanët, ashtu si dhe të krishterët, kishin dëshirë të madhe për ta parë. Me vdekjen e Vangjel Meksit si përkthyes dhe Grigor Gjirokastritit si redaktor, Launsi mbeti pa një partner të aftë shqiptar. Në raportet e Launsit, kishte vërejtjet për veprën sepse dialekti ndryshonte nga shqipja e folur në Durrës apo Shqipërinë Veriore. Shoqëria biblike e kishte pritur këtë problem, por nuk kishte burime njerëzore për të bërë një përkthim në dialektin geg deri kur Alexander Thompson dhe Konstantin Kristoforidi hynë në shoqëritë biblike rreth vitit 1860. Librat e përkthyer nga Kristoforidi, megjithse ishin libra të fesë krishterë, lexoheshin madje edhe blihen më shumë nga muslimanët. Domethënë, njerëzit mrekulloheshin kur gjenin fjalën shqipe të shtypur dhe e lexonin. Kristoforidi është një shprehje e kontributit ungjillor. Gjuha shqipe që u konsolidua dhe në vitin 1916 deri 1919, Komisia Letrare do zgjidhte cilin variant të shqipes do përdorim dhe zgjodhi atë të Kristoforidit për arsye të shpërndarjes së madhe të asaj literature në popullin shqiptar. Pra kishte fituar qytetarinë ajo gjuhë. Gjithashtu Kristoforidi pati një fat të dytë të madh. U ndesh pas një rrugë shumë të gjatë, shumë të ndërlikuar, me një njeri gjithashtu jashtëzakonisht të rëndësishëm shoqërinë biblike që quhet Alexander Thompsoni, i cili e kishte selinën në Stamboll dhe që ka bashkëpunuar me Kristoforidin në një mënyrë të jashtëzakonshme, duke bërë të mundur që t'i jepeshin kulturës shqiptare dhe gjuhës së shkruar shqipe këta libra. Qytetarët e varfër i dërgojnë fëmijët e tyre në shkollat greke që të mësojnë lexim e shkrim në një gjuhë të huaj përpara se të kenë mësuar gjuhën e vet amtare me gramatikë. Dhe nxënësit janë të detyruar të mësojnë përmendësh rregullat e gramatikës greke mekanikisht, pa i kuptuar. Dhe në këtë mënyrë shpenzojnë 7 ose 8 vjet të jetës së tyre, e zorë se i kuptojnë autorët grek. Protestanti i parë shqiptar, që është i dokumentuar, që jetë antarësuar në një kishë protestante ungjillore, është Konstantin Kristoforidi. Kurrë nuk ka pasur misionar në Shqipëri për të predikuar ungjillin e mbretërisë qiellore. Lajmet më të mira nga lart që kanë zbritur poshtë e gjinia njerëzore, duke shpallur faljen e mëkatit, paqen, shpëtimin dhe jetën e pasosur nëpërmjet Zotit ton Jezus Krisht, i vetmi ndërmjetës midis Perëndisë dhe njeriut. Shumë njerëz nuk e dinë këtë gjë, por në vitin 1857 kemi një raport nga misionarët që punonin në Izmir, në Smirnë. Portat e Shqipërisë për të pranuar ungjillin janë të hapura. Dua të them, zemrat dhe mendjet e njerëzve, ata janë të gatshëm për të pranuar urtësinë e qiellit, pra njohjen e Zotit ton, Atit të Jezusit të Nazaretit, shpëtimtarit të botës, emri i të cilit është mbi të gjitha, pasi nuk ka emër tjetër nën qiell të dhënë midis njerëzve ku duhet të gjejmë shpëtimin. Por shoqëritë misionare ende nuk e kanë kthyer vëmendjen e tyre te ky popull, duke i dërguar predikues të së vërtetës ungjillore. Ai erdhi tek ne, thanë misionarët e Smirnës, dhe kur erdhi tek ne, ishte tashmë një besimtar protestant ungjillor, për shkak të leximit. Dhe ne e hetuam për 3 javë dhe u pranua në anëtarësinë e kishës protestante në Izmir. Në qershor të vitit 1865, Thompson, Kristoforidi dhe Nikol Sereqi punuan në Stamboll me tekstin e Ungjillit sipas Mateut në gegërisht. Skuadra e përkthimit diskutoi gjatë për alfabetin dhe pranuan sistemin drejtshkrimor të filologut gjerman dhe egjiptologut Karl Lepsius. Në vitin 1866 u botuan 4 ungjit dhe punët e apostujve në gegërisht. Librat dhe çmimet tona ju duken të kënaqshme,
por menduan se duhej dërguar dikush për të thirrur mësuesin para se të guxonte ndonjëri të blinte. Mësuesi u bind menjëherë thirrjes, por sa erdhi ai dënoi librat tanë si heretik dhe të falsifikuar, dhe ne vetë si të dërguar të papës dhe të pafe. Duke parë se kjo i bëri disa njerëz të tërhiqeshin menjëherë, unë i kërkova të ishte më i qetë dhe të më vinte në dukje çdo rast gabimi ose falsifikimi në librat tanë. Toni i mësuesit ndryshoi menjëherë. Ai u ul dhe duke shqytuar një për një librat e ndryshëm, mori nga një prej secilit greqisht dhe shqip dhe ndërta Biblën e re greqisht me referime, e cila i pëlqeu shumë. Mësuesi kërkoi falje për sjelljen e vet dhe më la të kuptoja se duhej vigjilencë kundrejt vizitorëve të cilët mund t'i ndeshnim rastësisht, kurse me mirë besim të dukshëm shprehu keqardhjen që patriarku grek e pengonte qarkullimin e lirë të shkrimeve dhe që peshkopi i Durrësit, në dioqezën e cilit bënte pjesë Fieri, gjithashtu ishte kundër. Sigurisht që botimi do të kishte kundërshtime nga Kisha Katolike Romake, megjithatë ishte përpjekja e parë e suksesshme për të përkthyer tekstin e plot në dialektin e të krishterëve në veri. Pavarësisht këtyre shenjave të mira, Thomson u ndesh me një problem pragmatik. Në përgjithësi shqiptarët nuk dinin të lexonin shqip, dhe me që shoqëria biblike nuk mund të miratonte botimin e asnjë libri tjetër, përveç Biblës, Thomsoni siguroi fonde nga shoqëria e broshurave fetare që botoi 1000 abetare gegërisht në vitin 1866 dhe 2000 abetare toskërisht me alfabetin e mbështetur në shkronjat greke në vitin 1867. Puna me Kristoforidhin dhe Thomsonin, pavarësisht suksesit të shpërndarjes së materialeve fetare dhe arsimore, hasi problem me vizionin që Kristoforidhi duhet të përmbushte sipas Thomsonit. Gjatë kalimit të viteve, Alexander Thomsoni del paksaj pak kënaqur me jetën e Kristoforidhit. Sipas tij nuk ishte një besimtar i krishter i zjarrt, dhe sigurisht nuk ishte ai predikues që kishte ndërruar për të pasur, një predikues ungjillor. Gjithsesi, ai përkthente vazhdimisht shkrimin e shenjtë, ai ishte shumë aktiv, në Elbasan përhapte librin shqip, dhe shohim të Kristoforidhi një pasion në rritje të emancipimit të popullit të tij. Por Thomsoni del i zhgënjur, jo me cilësinë e punës së tij gjysore, por me nivelin e përkushtimit të tij ndaj ungjillizimit të popullit shqiptar. Lidhja e Thomsonit me Gjerasim Qiriazin hapi një fazë të re në lëvizjen protestante në Shqipëri. Në ditën kur Gjerasimi mbush 15 vjet, erdhën dy familje, dy çifte amerikanë si misionar të kishës protestante. Edhe ishin misionarë të parë që kishin ardhur në manastir për të punuar, për të filluar një punë. Edhe ata morën me qira një shtëpi, edhe ajo shtëpi ishte shtëpia që ishte gjithë me shtëpinë e Qiriazit. Edhe kanë bërë një punë fillestar, domethënë misionare. Dhe Gjerasimi mori vesh që kishin ardhur, dhe ai nga njëherë me miqtë e vet, janë futur në përtakimet, po jo për të dëgjuar mesazhin, po për të bërë tellashe, domethënë përgallat. Një ditë nuk ndjesha mirë dhe shkova të gjej nënën që ndodhej në kuzhinë. Ajo më dha një stol dhe më uli pranë zjarrit, po dridhesha tëra nga ethet e malarjes. U sëmor njëherë motra e Gjerasimit, Sebastia, dhe ajo ishte në brenda në shtëpi duke qarë nga sëmundje që ajo kishte. Dritarja kuzhinës shite nga obori i shtëpisë ku jetonin amerikanët dhe ku kishin shkollën dhe bënin takimet e së dielës. Zoti Gjeni, amerikani i mirë, sikurse e quanin, ishte në obor atë ditë dhe kur dëgjoi rënkimet e mia, trokiti te dritarja dhe pyeti: "Çfarë ka vajza e vogël?" Edhe familja sa është e sëmurë dhe ai është interesuar, ka gjetur ilaçe, ka ndihmuar, edhe çdo ditë ka kaluar dhe ka pyetur si është vajza. Edhe Gjerasimi ishte shumë i prekur nga një dashuri e tillë, i huaj. Pas kësaj, zoti Gjeni vinte shpesh në kuzhinën tonë për të biseduar dhe pyetur se si po ja kalonim. Atij pëlqeja shumë dhe një ditë i kërkoi leje nënës të më lejonte të shkoja te shkolla e tij, pasi ishte ngjitur me shtëpinë. Edhe Gjerasimi ka menduar për mesazhin e tyre dhe ka filluar, ai mori një dhjatë e re dhe ka filluar të lexojë, dhe duke lexuar dhjatën e re, ai ka kuptuar mesazhin e Jezu Krishtit, ungjillin, dhe është bërë besimtar. Gjerasimi, vëllai im i preferuar, filloi të njihej me zotin Gjeni, ndërsa unë nisa të shkoja te shkolla amerikane. Amerikani i mirë i bëri ftesë vëllait tim Gjerasimit që të vinte të ndiqte orën e tij të mbrëmjes,
për të marrë mësime anglishteje nëse dëshironte. Zoti Gjeni e këshillonte atë që pasi të diplomohej nga shkolla greke, të vazhdonte studimet e mëtejshme në Kolegjin Amerikan të Samokovit në Bullgari. Kishte një mundësi që ai të mësonte në një shkollë që Amerikanët kishin bërë në Samokov, edhe janë bërë sa përgatitje, ai ka mësuar anglisht me misionarët manastir përpara, edhe ai ka bërë një provë që të hyjë në atë shkollë, edhe i kanë pranuar, domethënë ai kaloi provën, edhe ka bërë 4 vjet në një fakultet, college quhet, teologjik, por edhe me mësime të tjera të zakonshme. Ai doli shumë mirë, edhe ishte një përgatitje për të bërë një predikues tamam i Ungjillit. Gjerasim Qiriazi, si një besimtar i përkushtuar dhe me një pasion për të sjellur Ungjillin tek bashkëkombësit e tij, zhvilloi një version protestant shqiptar për Shqipërinë. Ne konsiderojmë Gjerasim Qiriazin si protestantin e parë mirëfill sepse ai predikoi Ungjillin në Shqip me pasion. Pas diplomimit, ati u bë ftesë prej doktor Alexander Thompsonit që të merrte përsipër agjensinë për Maqedoninë dhe Shqipërinë. Çudia më e madhe është kur Thompsoni dhe Gjerasimi fillojnë të flasin për detajet, Gjerasimi kupton që kjo punë do të thotë që unë duhet të shes Bibla. Dhe thotë, po jo, nuk e shes Bibla. Unë duhet të predikoj Ungjillin. Por Thompsoni tha, por jemi një shoqëri biblike, duhet të shesësh Biblat, sepse kjo është pjesë e punës, po do të ungjillizosh gjatë punës, por duhet të shesësh Bibla. Atëherë ishte një dilemë, sepse Thompsoni i shkreti me Christopher Reedhin, gjen një njeri që nuk është aq ungjilltar sa dëshiron ai. Kurse me Gjerasimin është tepër ungjilltar, edhe aq sa nuk mund të punoj duke shitur Bibla. Pra është një krizë shumë interesante dhe e gjen një zgjidhje që Qiriazi do të mbikëqyr punën e librashitësve dhe do të predikojë Ungjillin dhe ai do të mbështetej 50% nga shoqëria biblike dhe 50% nga disa miq të Alexander Thompsonit. Gjerasimi e njihte mirë vendin e tij, duke patur parasysh edhe përvojat e vështira gjatë udhëtimit nëpër Shqipëri dhe rrëmbimit nga kaçakët. Më 12 nëntor 1884, mora udhën nga manastiri për në Korçë. Moti ishte i mrekullueshëm. Gjethet nuk ishin zverdhur krejt. Dielli ndriste dhe qielli nuk kishte as edhe një re. Unë nisa me shpresën se do të bëja një udhëtim të këndshëm, si nëpër ato shotitjet verore, ku ojët ishin kocke lëkurë. Ndaj karrocieri nuk ja kishte ënda t'i nxiste, nga frika se mos rrëzoheshin, e na linin në mes të rrugës. Gjatë rrugës vrisja mendjen se ku do të kalonim natën. Ndaj dhe pyeta karrocierin për këtë. Ai tha se përpara kishim një han të mirë. Thash me vete, a do të gjendet vallë ndonjë vend predikimi për të qenë. Më ngazllente mendimin se mbi vete bartje një detyrë kaq të bekuar. Kuajt esnin aq ngadalë, se që karroca dukej sikur mezi lëvizte nga vendi. I thash karrocierit të ngiste më shpejt, por ai nuk më dëgjoi. Është gurisht, më tha. As që më shkonte mendja se nëpër ato male mund të fshieshin kaçak. Në grykën e lajthizës, veshët na zun disa peshpërima që vinin nga shkurret. Degët po lëviznin, por këm njeriu nuk dukej. Kur hodha syt përpara, pash një 6-7 burra që zbrisnin poshtë tegut, njëri pas tjetrit, të tërë të armatosur me martina. Pushkët i shtrëngonin fort në duar, gati për të hapur zjarr mbi çdo që do të bënte qëndres. Në kokë kishin lidhur shamit të zeza, mjekrat I kishin të shpupurishura, fustanellat të nxira tërkëllir, ndërsa mbi supe ishin hedhur gonat. Disa kishin varur në qafë stoli prej argjant. Çpamje e frikshme. Malsor të egër me fytyra që të kallnin datën, njerëz gjuvrazh dhe të pagdhëndur. Isha I këputur nga lodhja dhe me zihidhja këmbë. Beta prapa me disa të tjerë që më shtynin më godisnin që t'i luaja këmbë. Dhe si po vinte mëngjesi dhe ata kishin frikë se mos ndeshnim ndo këmbë. Hoqëm picirën derisa u ngjitëm kodrës. Ai tha, pothuajse nuk janë njerëz, ai nuk tha kafsh, besoj, ai tha ishin në nivel shumë të ulët. Edhe ishte gjerësimi I prekur që si ka mundësi që njerëz të tillë mund të arrijnë, domethënë këtu në tokën e shqiptarëve, pse kemi arritur këtu që e krijojmë njerëz të tillë. Duhet të veprojmë të ndryshojmë shoqërinë tonë që njerëzit të mos bëhen më kaçak. Kaçakët që më ruanin, vetëm 2 paramend kishin më shumë se kafshët. Në vende të qytetruara mund të gjesh qenë më të ditur,
e më besnik se ata. Sidoqoftë, për një gjë të mos u haje hapur, detyrën e rojës e bëni si s'ka më mirë. E ta s'bëhet dot një bisedë për të qenë, se ishin mendje shkurtëre si ja thoshnin fare për gjëra që ishin jashtë zanatit të tyre. Një ditë, sun të argëtoheshin duke më hedhur mbi kokë kasht që e nxinin nga zjarri. Pas shumë lutjesh, më lanë të shihja tek vrima. Ah, ç'gëzim kur pash dritën dhe rezet e diellit që përkëdhelnin fushat. Aty e kuptova se sa të shtrenjta janë drita e liria dhe vajtova gjithë ditën. Me vete thosha, o Zot, mos mi merr për mëkat dëshirat e lotët e mi. Kohën kur që ai kaloi si pengi kaçakëve, ishte një periudhë që ishte më tepër për të mbijetuar. Ai pothuajse e vdiq nga çfarë ka pësuar atje në atë kohë. Është keq trajtuar shumë. Hym në një ahur, në të majtë ndodheshin një palë shkallë që të shpinin të vendi ku jetonte familja. Anës shkallëve ishte një deriçk që të çonte në një plevicë të ulët të fshehtë. Aty më futën bashkë me dy rojat e mia. Me të hyrë brenda, dera u kyç nga jashtë dhe para saj lidhen një qen të madh. Aty mbretëronte errësira, ditë e natë. Ishte vetëm një vrim të vogël nga hynte pakës dritë. Mirpo ata nuk më linin të shihja përmes saj. Plevica ishte aq e ulët, saqë nuk ngrihesha dot në këmbë. Gjerasimi u kap më 8 nëntor të vitit 1883 dhe u lirua në fund të prillit të vitit që pasonte. Kaçakët kërkonin një çmim të lartë për lirimin e tij, por e ulën kërkesën deri në $5,000. Më në fund, negociatat u mbyllën, pengu u pagua dhe Gjerasimi u la i lirë në Lëng, një fshat i vogël vlla pranë Ohrit. Puna e Gjerasim Qiriazit nuk ishte vetëm një mision për Shqipërinë, por ai pati një impakt shumë të fortë duke filluar nga familja e tij. Motra e tij, Sevasti Qiriazi, ashtu si i vëllai, filloi një rrugëtim arsimimi në kolegjet protestante. E kujtoj si një nga bekimet e mëdha të jetës sime, ditën kur vëllai më njoftoi se kishte rregulluar që unë të vazhdoja studimet e mia në kolegjin e Vashave në Konstantinopol. Ishte me të vërtetë një ngjarje e madhe, sepse unë isha shqiptarja e parë që mbaronte kolegjin. Ishte e vështirë për të bindur prindërit e Sevastis dhe Gjerasimit që ajo në vend që të vazhdonte sipas kulturës saj kohe që gratë do të ishin vetëm brenda shtëpisë dhe nuk do të arsimoheshin, ajo do të shkonte në Stamboll, në kolegjin e vajzave në Stamboll, një kolegj protestant. Pas 36 orësh lundrim, na u shfaq para syve më mbretërori ndër qytetet, Konstantinopoja. Nga porta e jashtme tek mjedisit e kolegjit ishte një largësi e madhe. Prandaj duhet të falenderojmë edhe prindërit e Gjerasimit që më në fund pranuan që ajo të dilte nga shtëpia dhe të shkonte të bënte gjithë atë rrugë, pavarësisht nga opinioni që duhet të ketë ndikuar negativisht në manastir në atë kohë. Zemra më rritë fort në krahorë ndërsa ngjitja shkallët. Tani isha në kolegj, më ishte plotësuar dëshira e zemrës. Ajo çfarë i detyrohen vetë kolegjit nuk mund të mate dot, por mund të them me bindje të plotë se aty fitova një këndvështrim të gjerë për jetën, një atmosferë të mbrojtur me synime të larta e punë të madhe që ka vlerë në vetvete. Nuk gjej dot fjalë për të shprehur mirënjohjen time për atë që kolegji i Konstantinopojës ka bërë për mua. Aktiviteti i Qiriazve u shtua edhe më tepër kur ata bashkëpunuan në ngritjen e institucioneve të para arsimore në Shqipëri. Vëllai im Gjerasimi ftoi disa nga miqtë e tij shqiptar që jetonin në Konstantinopol, që të ishin të pranishëm në diplomimin tim. Pas ceremonisë, ai më kërkoi t'i takoja këta zotërinj, të cilët po prisnin që të më përgëzonin. Mes tyre kishte 3 vëllezër të shquar. Gjerasimi ftoi vëllezërit frashëri dhe ajo ishte shumë e nderuar me prezencën e tyre dhe ata kanë dhënë një fjalë nxitës që duhet të bësh këtë punë që ke menduar që të bësh, që ishte themelimi i shkollës së Vashave. Dhe Naimi madje e ka siguruar që diploma e saj të vërtetohej me vullën e Ministrisë së Arsimit dhe që ajo të merrte një leje zyrtare nga qeveria për të themeluar shkollën e Vashave, normalisht bashkë me Gjerasimin. E gjithë kjo familje bën një punë të jashtëzakonshme për themelimin e shkollës së Vashave, duke qenë mësues atje, duke punuar natën për të përkthyer materiale të ndryshme që të ishin të gatshme për shkollën. Gjerasimi dhe Sevastia nuk është që kanë shpikur një shkollë të re. Në këtë mënyrë krijuan
hapin më të rëndësishëm për arsimimin e gruas shqiptare. U arrit të mishëroj kjo ide që ky popull nuk mund të jetë i kultura nëse gjysma e tij gratë janë analfabete. Shpesh herë në romantizmin kombëtar ne kemi mësuar që këta njerëz kaq të ndritur kanë pasur një ide për të themeluar një shkollë kombëtare. Nuk është ashtu. Ata kishin parë shkollat për vasha në manastir, në Samokov, në Stamboll, pra kishin parë modele, thjesht duhet të përshtatnin ato modele që kishin parë nga misionarët protestant për mjedisin shqiptar. Më 14 nëntor viti 1892 u krijua vllazëria ungjillore shqiptare, që shënon edhe konsolidimin e komunitetit protestant në Shqipëri. Në Korçë, ai ka themeluar vëllazërinë e ungjillorëve, statuti i të cilës gjendet sot në arkivin qendror të shtetit Shqipërisë, dhe lexojmë që qëllimi i vetëm është përhapurit të ungjillit dhe përparimit të gjuhës shqipe. Gjerasimi ishte themeluesi, vizionari, dhe e dim që Gjerasimi u zgjodh presidenti i parë i vllazërisë ungjillore, dhe Gjergji, vllai i tij, besoj u zgjodh arketar. Gjerasimi krahasohet me çdo reformator tjetër në botë, domethënë është në një rang ndërkombëtar. Në kohën e përhapjes së klubeve kombëtare, vllazëria e ungjillorëve ishte një ndër të paret brenda trojeve shqiptare, sepse shumë prej tyre po zhvilloheshin jashtë, në Bukaresht, në Stamboll. Por tani kemi Gjerasimin që thotë nuk dua të punoj për Shqipërinë nga jashtë. Unë dua të punoj nga brenda, ku është më e vështirë dhe ku nevoja është më e madhe. Kontributi që dha Gjerasim Qiriazi dhe familja e tij që futet vllai i tij, Gjergji, motrat e tij, Parashevia dhe Sevastia. Është një kontribut në themelin e kulturës shqiptare. Motrat Qiriazi, së bashku me vëllain Gjergjin dhe pjesëtarët e tjerë të familjes Qiriazi, e vazhduan vizionin e Gjerasimit edhe pas vdekjes së tij. Në fund të jetës, ai u sëmor nga tuberkulozi. Dhe ka mundësi që është diçka që ka filluar që nga koha kur ai ishte me hajdutët, kaçaket. Gjerasimi ndroi jetë në vitin 1894, në fillim janar. Dhe kjo ishte një thërënditje e madhe për Sevastin. Solemnisht, unë mora një zotim para tij, pas të cilit ai tha: "Tani mund të vdes në paqe." Isha e dëshpëruar, por një zë më foli brenda meje dhe më nxiti të jetoja për hir të vendit tim. Si përgjigje unë vendosa që të jetoja dhe të përmbushja betimin tim. Vetëm një qëllim i tillë mund të ma bënte jetën të durueshme. Por ajo kishte pasionin e Gjerasimit, dhe Gjerasimi kishte lënë një tip amanet që duhet ta mbash gjallë shkollën. Sevastia ishte shumë e përgatitur dhe ajo pranoi këtë detyrim dhe u bë trime. Ai la pas lidhje të shëndoshta me patriotët shqiptar dhe u hapi rrugën atyre të kontribuonin në fazat e tjera të rilindjes shqiptare. Ndërto, mund të përmendim Kongresin e Manastirit, ku vëllai i tyre, Gjergj Qiriazi, ishte një nga organizatorët kryesorë të kongresit. Kur erdhi puna që do të bëhej Kongresi i Manastirit, Gjergji ishte prej kohësh i ndërthurur në këtë punë. Kur do të mblidhej Kongresi i Manastirit, si simbol i bashkimit kombëtar, jo thjesht i shkronjave të Shqipës, Gjergj Qiriazi u ndodh në qendër të kësaj pune. Ishte sekretar, ishte në manastir, ku ishte i gjithë familja e tij, si thuash ishin edhe pritësit e delegatëve, dhe gjithashtu duhet të shkonte edhe një Sevastia, ajo nuk pati mundësi, vajti edhe Parashevia. Dhe dihet që ajo ka bërat vjershën e famshme, shkronjat tona janë të arta. Në këtë mënyrë, familja Qiriazi del në plan të parë në një ngjarje madhore si që ishte Kongresi i Manastirit, por pastaj punoi për të quar më tej vendimet e Kongresit të Manastirit, pastaj këto gra shqiptare të kulturuara punuan edhe më tej për kulturën shqiptare, u përfshin edhe në politikën shqiptare, edhe në çështjet e ndërlikuara të pavarësisë dhe pastaj të
fatit të Shqipërisë pas luftës së parë botërore, ku rrezikoi përsëri ekzistenca e Shqipërisë. Ismail Qemali, si dhe mitat frashëri, të dy, kanë pohuar nëpërmjet letrave të tyre dhe nëpërmjet lidhjeve të tyre me shoqërinë biblike, që në qoftë se nuk do të ishte për shoqërinë biblike, ku do të ishim ne? Shqiptarët, të cilët kishin pasur, siç e thash, marrëdhënie jashtëzakonisht të ngushta me shoqërinë biblike, sepse përputheshin interesat e tyre për kulturën e shkruar shqipe, gjithashtu i kanë qenë mirënjohës shoqërisë biblike. Prandaj, shoqëria biblike ishte një forcë e madhe në procesin e kombëtarizimit të shqiptarëve, sepse shqiptarët nuk janë bashkuar në bazë të një feje të përbashkët, janë bashkuar në bazë të një gjuhe të përbashkët. Shembulli më i qartë i kësaj është vizita që ka bërë Ismail Qemali në 1913 kur vajti për konferencën e ambasadorëve në Londër. Në qoftë se Gjergj Qiriazi dhe të tjerët që kanë orkestruar Kongresin e Manastirit, në qoftë se nuk do të arrinin atë gjë në vitin 1908, atëherë shpallni pavarësinë, por fuqitë e mëdha do t'ju pyesin, po makare a keni një alfabet të bashkuar? Nëse s'keni një alfabet të bashkuar, si mund t'ju pranojmë si një shtet të bashkuar? Tani lëre. Dhe ai vajti te shoqëria biblike për t'u shprehur mirënjohjen për punën e madhe që kishin bërë për kulturën shqiptare në gjithë ato vite të errësirës. Për këtë arsye, Ismail Qemali, kur ka udhëtuar në Londër për të mbrojtur interesat e Shqipërisë në vitin 1913, ai menjëherë kishte dëshirë për të bërë një vizitë deri zyrave të shoqërisë biblike, për të falendëruar shoqërinë biblike për mënyrën që kishte ndihmuar në çështjen kombëtare. Dhe kjo tregon domethënë se kemi një punë të madhe për gjuhën, për kulturën shqiptare, në të cilën nuk kanë qenë vetëm shqiptarët, kanë pasur ndihmën e madhe të huajve nga të gjitha anët. Por përsëri theksoj që shoqëria biblike nuk u nis për këtë punë për të ndihmuar shqiptarët për çështjen kombëtare. Kishte një qëllim. Duam që ky popull të lexojë fjalën e Zotit, sepse kështu do Zoti. Por pasoja e kësaj veprimtarie ishte që edhe u rrit ndjenja kombëtare, u levrua gjuha shqipe, u bë një gjuhë të përdorshëm për libra, dhe populli arriti në një fazë që në momentin e fundit, në momentin kritik, u organizuan, u formuan, ishin dakord për një gjuhë të përbashkët, një alfabet të përbashkët, domethënë. Dhe atëherë fuqitë e mëdha mund të pranonin Shqipërinë si një entitet politik. Me ardhjen e familjes Kennedy në Korçë, shkolla mësontoria mundi të rezistojë rrezikut të mbylljes nga autoritetet e asaj kohe. Ndërkohë familja Qiriazi vazhdoi të jepte kontributin e saj edhe në mbështetjen e njohjes së shtetit shqiptar, ku Kristo Dako, i shoqi Sevastis, dhe motra e saj, Parashevi Qiriazi, u lidhen me shumë personalitete amerikane si Charles Crane, koloneli Edward Little, i cili ishte antar i Kongresit Amerikan si dhe të tjerë. Ata krijuan komitetin pro-shqiptar nga Amerikan të shquar dhe ndikuan direkt tek presidenti Wilson për të mbrojtur çështjen shqiptare, duke hartuar edhe një rezolut për konferencën e paqes në Paris. Vet presidenti Wilson dha veton e tij dhe këmbënguli për njohjen e shtetit shqiptar, duke u bërë kështu dhe një nga mbështetësit kryesor të njohjes së Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Hapja e Institutit Qiriazi shënoi një fazë të re dhe kontribut të mëtejshëm të ungjillorëve shqiptar. Me mbylljen e Institutit Qiriazi, filloi dhe kalvari i gjatë i vuajtjeve të familjes Qiriazi. Lufta e dytë botërore e gjeti familjen Qiriazi në situata të disfavorshme. Ata u internuan në kampin e përqendrimit në Banjic, Beograd në vitin 1943, por me gjithë kushtet e tmerrshme në kamp, ata mbijetuan derisa u kthyen në nëntor të vitit 1944 në pronën e tyre në Kamës, ku çdo gjë ishte shkretuar dhe vjedhur. Gjithashtu edhe varri i Kristo Dakos, i shoqi Sevastis, ishte shkatruar. Viti 1946 e bëri edhe më të rëndë situatën e Sevastis, ku të dy djemtë të saj u morën nga sigurimi i shtetit dhe u torturuan, duke u akuzuar si spiun të amerikanëve. Në shkurt të vitit 1949, Sevastis i erdhi lajmi se i biri i saj, Gjergji, kishte vrarë veten pasi nuk i duronte dot torturat. Megjithëse ajo kërkoi trupin e tij, ata nuk ia dhanë.
Djali tjetër i saj, pas 3 vitesh izolim, duke mos pranuar asnjë akuzë, u dënua me 7 vjet burg dhe u lirua në vitin 1953. Sevastia, megjithse një grua me karakter të fortë dhe kurajoz, ra në një depresion të thellë. Plot 5 muaj, ajo u ende në bërzyrat e qeverisë që të rimerte trupin e djalit të saj 36 vjeçar. Por kudo që vajti, i gjeti dyert e mbyllura. Në gusht të vitit 1949, e dëshpëruar dhe me zemër të plagosur, Sevastia mbylli syt. U deshën shumë vite më vonë që familja Qiriazi të rikthehej në vëmendjen e popullit. Studime nga ana e Skënder Luarasit për Qiriazët, megjithëse i censuruar nga regjimi i kohës, i dhanë vlerë kontributit të tyre në lëvizjen patriotike dhe arsimore në Shqipëri. Gjerasimi, Gjergji, Sevastia dhe Parashevia u dekoruan me urdhrin e lirisë dhe urdhrin për veprimtari patriotike. Më vonë, Sevastis edhe Parashevis ju dha titulli mësuese të popullit, titulli më i lartë për arsimin. Filmi Mësonjtoria ishte një tjetër vlerësim për familjen Qiriazi, megjithse figurat e tyre nuk u dhanë të plota nga regjimi komunist. Kjo është shkronja A. Rolet në atë kohë merreshin me kiloprov që ju sot i thoni audicion. Për herë të parë sa e lexova këtë skenar, të më drejtën u impresionova dhe thash ky është roli im me veten time se. Edhe më thanë mirë, do bësh kinoprovë për 2 personazhe. Ishte një rast fatlum. Dhe kam bërë kinoprovë për Kajon, si personazh, dhe për Stefan Bardhin. Është një rol që nuk më ka ikur, sepse shumë personazhe ti i bën qoftë në film, qoftë në teatr dhe ikin shpejt nga ti. Është një ndër ato që më ka ngel, që më frymëzon vazhdimisht. Kështu që unë kam patur fatin e madh që luajta këtë personazh dhe pati këmbën e marrë që ky personazh më dha pastaj Petroninin Luarasin. Se më varet se çfarë histori e tregon, çfarë karakterit krijon, çfarë mesazhesh çon. Në atë kohë ne kishim shumë pak informacion për sa i përket këtyre personazheve, aq më tepër që këta personazhe ishin personazhe që regjimin fuqi nuk i kishte fort për zemër. Po, mua më ka kriju emocion vazhdimisht, mund të them skena, ikjes nga shkolla, fillimit, kjo është Germa A, kur thotë që është vërtet si një simfoni e bukur, domethënë. Ne krenohemi për këtë cilësi intelekti që kishin këta rilindas, njerëz kaq të kontribues, kaq frymëzues, kaq modest. Dhe ato gjithmonë përpiqeshin t'jepshin, jo të merrshin. Çfarë faj është? Por gjithmonë është ajo fjalë që thot Petronini në duke esur vetëm, thot, po mbas edhe unë ditë shmbollëm. Tu mësosh vashave të shkruajnë. Ja dhe ne ditë shmbollëm të mësojnëtorë. Gjuhën e memës. Jam mirënjohëse për gjithë punën, jo vetëm si aktore, po dhe si nën, si grua, për gjithë kontributin e tyre. Rënia e regjimit komunist solli edhe rrëzimin e ungjillorëve në Shqipëri. Ashtu si çdo komunitet fetar që kishte kaluar persekutimin komunist, edhe ungjillorët mundën të mbijetonin këtij regjimi. Njëri prej besimtarëve të pakët ungjillor që i mbijetoi regjimit komunist ishte Ligor Cina. I pagzuar në kohën kur Edwin Jakes shërbente si misionar në Shqipëri, Ligor Cina u bë edhe presidenti i parë i vllazërisë ungjillore shqiptare. Unë besoj një nga dëshirat më të rëndësishme për mua në këtë kohë është që ne shqiptarët të kuptojmë që me ungjillin ka ardhur një bekim për Shqipërinë dhe me ungjillorët kemi një premtim për një bekim në vazhdimsi. Ne do mbetemi gjithmonë të dashuruar me kombin ton dhe ne do jemi gjithmonë një bekim për kombin ton. Dhe do jemi bekim duke sjell atë që është fuqia transformuese për çdo njeri dhe për çdo komb. Dhe fuqia transformuese është ungjilli. Por do të them fuqia transformuese e ungjillit është parë tashmë. Dhe prandaj ne mund t'i premtojmë kombit ton që mbetemi besnik dhe shpresplot për një transformim dhe lullëzim të kombit ton për shkak të kësaj fuqie transformuese që prezanton ungjilli i Jezu Krishtit. Një përkthim i dhjatës së re në gjuhën shqipe më është lidhur në zemër këto vite aq fort, sa me të vërtet nuk mund shpëtoja prej tij. Unë isha si ai djali plankprishës, për të cilin thonë,
Ishte i vdekur dhe u ngjall sërish. Ishte i humbur dhe u gjet. S'ka fjalë ta përshkruaj gëzimin tim atë natë, kur pash që më në fund isha i lirë. I quaj heronj ata që sakrifikojnë veten për hir të tjerëve, dhe jo ata që sakrifikojnë të tjerët për hir të vetes. Kjo jetë, zotëri i dashur, shpejt do të mbarojë. Le të gjejmë ngushëllim dhe shpresën e bekuar përmes Jezu Krishtit, për një jetë më të mirë me të përgjithmonë.